Rikthehemi në ditar, zhvendosemi live, është ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në prezantimin e drejtuesit të ri të policisë të shtetit, zotit Ilir Proda. Do të zhvillohet duke marrë në konsiderat ecurinë dhe rezultatet e çdo kujt në të gjitha nivelet, me qëllim që ky proces të jetë sa më i dobishëm dhe më efekt në radhë të parë për të ardhmen e vetë policisë. Ne duam të arrijmë ato objektiva që i konsiderojmë brenda rrezës së mundësive tona, e përsëris se unë besoj fort që nuk ka asnjë objektiv të pamundshëm sa do ambicioz të duket në pamje të parë. Emrimi drejtorit të ri të përgjithshëm policisë në këtë detyrë është hapi i parë që do të pasohet nga një sër ndryshimesh në qendër dhe drejtorit të policive vendore që do të plotësojnë kuadrin e reformave që tashmë kemi nisur. Përfitoj nga rasti, t'i komunikojmë çdo oficerit policisë shtetit se në procesin e përzgjedhjes se të gjithë stafeve dhe drejtuesve të policisë nuk do ndikojnë faktor tjerë. Për pos meritës dhe integritetit, si dhe profesionalizmit në punë. Promovimi në karrierë duhet shihet vetëm brenda dy shtyllave, meritokracia dhe integriteti profesional. Të nderuar drejtues të policisë, dua që sa më shpejt të formatojmë policinë e shtetit, atë që tashmë ka arritur një standard shumë të lartë, sidomos në ndritën dhe faktin që Shqipëria po hynë në fazën e negocimit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ambicia jonë për të pasur një polici të standardeve evropiane është në të njëjtën linjë me zhvillimet e vendit dhe aspiratave tona të përbashkëta për të ardhmen. Jemi realisht në një fazë me zhvillime të rëndësishme historike, prandaj angazhimi dhe kontributi i dhënë ndër vite nga të gjithë drejtuesit e policisë, sidomos nga paraardhësit tuaj, do të marrin pa diskutim vlerat e duhura. Dua të falenderoj sinqerisht secilin drejtues policisë shtetit deri më sot për kontributin e dhënë në mbrojtje të ligjit dhe sigurinë e qytetarëve, duke i garantuar se përkushtimi i tyre ndaj uniformës ka bërë të mundur të arrijmë nivelet e sotme të profesionalizmit, çka përbën një bazament të sigurt për të thelluar më tej këtë trend transformues të organizatës policisë. Kemi nisur procesin e dorëzimit të stafetës në duart e një gjenerate të re punonjësit të policisë, të cilët kanë fatin të nisin punën nga një stat i ri, duke respektuar me mirënjohje të gjithë punën e drejtuesve paraardhës. Kjo gjenerat drejtuesish i ka të gjitha kushtet për të ngritur policinë e shtetit në nivelin e trupave më të mira të policive të Bashkimit Evropian. Unë dëshiroj të uroj suksese, të nisim punën pa humbur kohë dhe faleminderit gjithëve që ishit sot këtu. Një falenderim për besimin që më ka dhënë kryeministri dhe ju zoti ministër për të ushtruar këtë detyrë me përgjegjësi të lartë. Dhe pa dashur përsëris ato që thatë ju në fjalim, sepse ishte shtëruse gjithë përfshirës, duke qenë se jemi në procesin e implementimit dhe proceset e reja konkuruse, garantoj vetëm një gjë, që ato do t'jenë të bazuara mbi performancën që ka çdo drejtues që do të konkuroj për ato pozicione pune dhe integritetin. Asnjë faktor tjetër nuk do ndikoj. Për këtë jap garanci maksimale. Faleminderit.